Braze, kanë Je, ikë këta, edhe për punë, kanë edhe ikë për këta me punë. gomone, braze, këta të gomoneve, kanë vazhdu të shit Po shtëpia. pse gomone, po pse këto kamione, po është një lloj si gomone, si kamionet, një lloj se ne keni mësuar një gjë gomonet. Pse ërë që një ka gomonet, pse nuk janë njerëz ato të kamioneve dhe këto të gomoneve? Po të gomoneve, të kamioneve, po njerëzit e Hajde, ne parë. hajde vllai, me Angli, ro, këtë motë se të shifë. Njerëzit e parë, se është tani është prish, janë prish në çdo vend, jo vetëm në Angli, edhe në Europë. Hajde ne, hajde ne Angli, ro, për shtëpisë ku të Hajde vim ne në Angli, 15, ku vim thotë, po, 15 o, barbona, o, apo ku e di unë që Po e më. për një sofa, për një thithje bidoni, ro, të shtëpisë të vret, ro, të shtëpisë. Avasha por se i qive e mos. Për Po, atë zotë braze, pape, po gaben, që se po po pra, të vije një hajduta, fjalë, ro, të gaben. shtëpisë. Kam unë shoku, Are, që t'i mua kanë s'më ka ndodhur 100 kurrë gaben asnjë gjë, mrapa, po edhe i muhabeti kanë është se për degeneruar, atë zot rob të shtëpisë, për atë zot janë shumë të këqij nëpër lagje, nëpër gjëra rob. Zatin pra pasi frikë ju se na në motë. Jo rob të motë, s'është për punë frikë aty se unë thash, kam ndonjë vetë i dytë, më kanë ngrënë karin. A jemi zonë vlla, keni. Ore, më kanë ngrënë trapi, mua vetë i dytë thjesht kanë marrë zitë dhe më kanë prish punën, kaq. Ore, Vlla nuk po merr në vesh vlla. Po them që është i vendi, ka vende të ik në Birmingham, ik në Blackpool, ik po kom qanë në Birmingham. Po, di e bledo si mund t'jenë o vllai, e di se o E vllai. kupton, janë vende të rrezikshme vllai, kur mund t'ja po, fusish po, portës Beti tash. se këta shoku. Vin vlla, 15 parë, veta, vin 15 gabimi veta, ti je parë. 3 veta. Çfarë do bësh ti 3 veta kur vin 15 veta? Gabimi ro? parë është ti kur je me një shok, po të shiti ai shoku, po tha ai shoku O shok, o Po e o gjok tu, ti, e marrë. o Po e marrë, gjok tu. Gjok pra jetë flasim o vlla. Ha marr fol, fol, ha. Kur ti jena bashkë, e Ha. jena bashkë ne. Jena ne të dy, jena ne të Po, dy, ti, jemi ne të unë jam dy. shoferi, ti je Jo, jo, pasagjer. jena ne të dy shokë, o vlla. Po. Po i the ti për mu që ky është legen, ai normal që do mbi mur. Jo, nuk Po i the funksionon ti kështu, për nuk mua ti që funksionon ti qi kështu. robt, ai s'ka byth. Nuk funksionon kështu. Kupton? Po kështu o, funksionojnë pra se jo këta këtu. shesin kushurit, o Gjë të të them një fjalë, unë tash çfarë po të them. Më dëgjoj çfarë po të them. Ti je në Angli, po unë kam shok më shumë se ty në Angli. Ore, ti ke shok më shumë se mua, po unë jam këtu o vlla. Po kam unë shok e kushuri më shumë se sa ke ti aty në Angli. Edhe që punojnë, edhe që ja u di gjona se çka kanë ndodhur. Ore, unë Çka jam ka ndodhur? këtu. Nuk ka Mua- pjellë motre me të gabit kur ti nuk e shet kushurinin, vllai shokun. O Këta vlla, kanë mua shitjen s'më e ka tjetrit, vjedhur kanë asnjëri gabet. asnjë gjë. Se Nuk vje gabeli me shti fall, Je, kur e ke zoti botit ma, mallin le e të mirë. flas ky o vlla, ky Po s'të vlla, flas. po ti Elmaja, po ku e di unë çka ke botin shpitate shok? Ore zotni, të flas Po ku një e di sekond. unë, vlla? Po ku e di unë? vlla? Të flas E një di kush- sekond apo jo? Këta të vinë ta marrin mallin sa e ke bërë në fund. Kush Flas ta një bon, sekond, kush ta ata mori janë vesh? me informacion. Ore si e A, mori? flas një po se sekond ku e apo mori jo? Pra dhe informacion. Kush ja dha? Të flas një sekond apo Ore, jo? më thuaj këtë gjë. Kush ja dha këtë informacion? po? Ore informacion e kanë dhe shokët e vet, po flas një sekond. Kush shok të vet, ta ka dhënë shoku jot ore. Ore flas një sekond. Jo këtu mua tash një Ha. sekond. Mua nuk më ka bërë dëm njeri kështu si thua Ore ti. s'po flas për ty ore vlla, nuk po Gjë flas që për këtu, ty. muhabeti Po është, flas kur për të mblidhen përgjithësinë, qa po ndodh. 15 laskara, kur mblidhen 15 laskara që ti nuk i njeh fare, e kupton, e ti je vetë i dytë, ti s'ke çfarë të bësh. Unë, kur më jam mbledhur 15 laskara, kam marrë çunat, u kam thënë hajdeni, kanë ardhur 20 veta, e kanë thënë jo me juve s'kemi gjë. E kupton, kanë ikur, kemi mbaruar punë që kemi mbaruar aty, kemi prerë, kemi ikur, e shnetet mira. Po pra, po gjë këtu. A kupton, mua s'më ka Zot, bërë po, asnjëri bra, dëm se për si atë zot, funksionon. kjo se më ka bërë mua Ku dëm janë, njëri e mu zëm, për atë janë zot 10 pres grupe, kokën. janë 10 grupe shqiptarësh që punojnë Ora unë i di shumë në mirë, një o vllai zonë. im se Po ç'a po janë. flas, po flas unë si funksionoj. Unë kam e zëm 5 shtëpia. Ti ke 5 shtëpia. Po pra. Ai ka 5 shtëpia. Ne po ti jena bashk, mos ta vjedhim njëri tjetrin. Ore. Mos i bëjmë dallavere njëri tjetrit. Edhe po ti jemi bashk, të mbrojmë njëri tjetrin, jo gabel. Po motër shirë me na u afru nuk ka. Ama po të shita unë Gjë ty që e majo. U bë një herë, u bë gjë që këtu, e bërëm një herë këtu, e bërëm një herë këtu neve kështu u mblodhëm gjithë bashkë. U e bërëm një herë u mblodhëm gjithë bashkë, ne merrnim njëri tjetrin në telefon, edhe nuk ndodhi gjë këtu, e kupton? Po muhabeti është se nuk bën gjithë njëri me njëri tjetrin bashkë, se tjetri do të shkoj sa më keq ty o vllai im. Po pra, po kjo pra është e keqja o E vlla. kupton? Kjo është e keqja e shqiptarit. Se E bërën shqiptar- Luton ata, e po, pa- bërën Luton ata, ishte një laqe në Luton se më ka thënë një shok. Ha. U mblodhën gjithë shqiptarët, janë 20 shqiptar, s'kishte gabel që të shkelte aty, sa shikonin gabelin që shkelte, të rraka nga lolonin e Ja hynin u edhe shkëllen dorën. rob pra. Po aty e kam kushën. Kupton? Ja kjo është shoqëria, kjo Aty e është, kam kushën unë. e kupton? Po aty e kam kushën unë. Po prandaj po të them, e kupton? Po pra, po. Po që se a s'besh kupton? bashkë është varikal, Kur je që se ty bashkë, tjetrit po, ka inat shoku, varilesht. Po pra, po unë po të jem aty e shoku, Po të jem aty, po të më thrasësh ti mu ke shtëpia jote, unë të vi Ore direkt. vlla, është tjetër gjë ajo, po them edhe një herë. Po, po, Thash, po, kam kështu parë më shok marrë atje në punën, Luton, vlla. u Po, bërën vlla, bashkë edhe ne ku shoqëria, ku ishim, u punët, bën bashkë. o Elmaje, o Elmaje, shoqëria, punët, do me thonë, unë të mbroj ty, ti mbroj mua, vlla. Kjo është o vlla, po tjerët për shembull kanë inat e bëjnë Po kështu pra këta kanë shit këtë po them, kanë shit njëri tjetrin, Po pra, edhe ja, kjo kanë është. përfundu tani që vje Gabeli të vej gjob. Po, Thot për ato po. Gabeli, do të thot Gabeli do ta prish shtëpinë unë ty po s'më Po. dhe. Edhe Pse ta unë i jep them shqiptari Gabelit, informacionin rëp. Po pra, dil, Po, dil o, e shia Elmar. motrën ti, O vlla. Gabeli dhe shifet ja, do të vi Gabeli unë këtë dera shtëpisë ti? O vlla, janë robshirat që kanë ardhur me gomone dhe janë robshimat që Dale të fojmë dhe në ti. Në Angli, vlla, a ba mut, lëj, ku e di o lëj, vlla im, e di. Do me thënë, çdo njeri, edhe ai që ka punu në ndërtim, do mu bë pronar. Po. Kam dhe unë shok nga 20 veta atje që mu ka prish një shtëpi, o vlla, se janë katër çuna, kupton të mirë, po i keqi, O, është i jo, keq, vlla, kisha nuk ban lashe. bash. Po O, katër vlla, çuna po, të mirë me me kuptoj unë mbledh grisin, fuqi. o vlla, po po Ka ti jesh pjellë në motrë, grup, mu po fut ti jesh në me njëri tjetrin, Na, me të gris ardhe, me të- tjeta, o O vlla. vlla, po që se nuk ta di njeri muhabetin është A keni- nuk ma të bën keni njeri shtëpi dëm, po pa të muhabeti zënë, është se vlla. shoku të prish punë o Ja vlla. fut njëri tjetrin, normal që do Po të vlla, grisin. ma keni, ma keni shpif ma të sezon. E unë kam shok, kanë në 15 vjet atje. Si ka prek një i me dorë, o vlla. Janë mbledhur Ora me një- shqiptarët për atë zot, shqiptarët janë bërë me zëzakët bashkë o burri do. Ja, janë bë këta legendat, o Po vlla. legenat se ne s'po flasim për çuna që janë tamam o burr. Ne po flasim për legena, nuk po flasim për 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 për, për, për çuna që janë tamam, se çuna tamam robt e shtëpisë se bëjnë atë lloj gjë. Fjala Anglia, vlla, këtë bën si pidha same, Po pra. edhe ja fusin njëri tjetrin. O, sërë, Çunat e o, me mirë, aparaturë e e, kap. çunat mirë si ka prek një me dorë me mirë. Ora, çunat që janë- çunat që janë tamam nuk i prek njeri me dorë, vllai. Sa e ke po, sa e tu prit lekët. E kupton, po unë thë, unë me Po, po, unë thjesht rasti me se do i unë doja shit, të thosha dili aty Ai te ta kap Klajdi, se tha Klajdi që jo barbon aty ashtu. Jo, Po dalësh dy tre rrugë sa më tutje për atë zot të grabisin edhe të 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 të, të, të marrin çdo çdo lloj gjëje që ke. Se të bëjnë 5-6 veta ti po ishe një vetëm s'ke çfarë të bësh. A kupton? Këto ndërtimi, o vlla, kanë punu në për Europë, kanë shku atje. Normale se këta ja fusin njëri tjetrin, shpënë njëri ai të tjetrin. hedh letër. Po i Po, kjere shoh, bëz e që kam mu të vjeti mos orë mos që mos thonë. bëj komente legene. Një sekondë, o Elmaj. Jo, se kam e njëri këtu se bëri një koment Në qytet legen. ku jam unë. A Kja vështirë me marrë vesh unë se kush je ti, e ti me marrë vesh kush jam unë. Kollaj fare, një telefon në Shqipëri, kush është filani, e merr vesh. Tak bashkosh bashk, një qytet, që atje ka shumë qytete, bashk 4-5 çuna të mirë, bashko fuqit, e s'ka pjell motë mu fut as, as në qytet, jo ma me ta me të grabit ta morratakët më më miktroni Po fare, shi, po vllai, po normal, po Kënë normal. zborë zezakët atje. A kupton, shqiptarët janë bërë me zezakët edhe punojnë 50-50. Janë bë legenat o Po vlla. pra, legenat janë bërë me me zezakët edhe bëjnë 50% me 50%. Prap çunat mirë nuk grabisin do zezakët o vlla. Ore, unë nuk i di, po unë thjesht sa kam dëgjuar se unë s'merrem me, me këto budallëqe. Të s'bohet fjalë, po, o blet, po s'bohet fjalë, s'diskutohet, o vlla, se O ne i bizhure maja fut kot ka jero është gjoj se kon gjoj. Nuk lu kush të bishë del natën ti ashtu ja bën e Jo, natën. robt e motat, o klaj, po po dole natën, nëpër ato lagje, nëpër ato rrugice që kam treguar unë ty robt e shtëpisë s'ke s'ke shanse ti, po mos ti ti ti, ti marrin varset, Po më po thuaj mos ti ta çka marrin është portofolin e rrugica. telefonin rob. O ke mësuar ti Si çka e është mojtë ti e rrugica. majë të marrin vash, ti e të marrin vash. Këra zot robt e shtëpisë janë sala, janë janë ca rrugica që të bëhen 2-3 barbona, po ishe vetëm rob në këmbë, rob ti marrin me telefon, me portofol, me të gjitha. rob. Edhe do do jesh me fat, po që se nuk ngren ai thik. Anglia është shumë e keqe rob të motrat. Anglia është e keqe o vlla. Unë ta si ta them nga eksperienca ça dëgjoj. Po, po. Unë tash nuk o vlla, unë nuk jam boksier, nuk jam karateriste, nuk jam asnjë gjë o vlla. Po thjesht po dole në këmbë, unë thjesht sa dëgjoj nëpër gazeta nëpër gjëra. Doli tjetri në këmbë, e grabitën, e vodhën, e bërën. E kupton? Unë Edhe thjesht këtu po në të gjë. Barcelonë, edhe këtu të gabisin, më Po normal. për atë zot këtu janë janë më o o kla Po o si janë ti këtu, këtu, o këtu janë edhe shumë këtu të të këqij këtu. grabisin, valla po. Po grabisin këta Këtu varikarët këtu ato. janë ja 5 këtu janë a 15 16 vjeç këta që të grabisin, e kupton? Edhe i mbajnë thika me vete, jo thika, po me një sa shpata, si shpatat e Skënderbeut, edhe thot nëm telefonin thot se ta futa, e ta futa i rëp. E kupton? Edhe ti anglisht, Po si edhe ato që do Po ai. e të vret junkie ti unë valla se ata janë Për atë junkie. zot rëp të modë, unë s'po, unë s'po them budallëqe, unë po them një realitet. Ndryshojmë tema, man. S'kena ndërmend për Angli. E kupton? Shkojmë në shtet tjetër. Po për vetë shkojmë në si vend jam. O, Anglia është e keqe rëp me dalë natën. Po nuk vi, jo vlla, jo se Ore mos hajde kurrë rëp të fis Anglia është e Nuk vi keqe. se do më fusin me nej bodrum, do më fusin me nej Anglia për atë zot Po është shumë e thot keqe. menaxheri, po thot menaxheri Elmaj e thot, se Elmaj është njëri nga 7 deri nga ora 7 i mëngjesit rruga dhe thot më shoku në për punë thot, është na grabisi thot që Okej, respekt i thuja ti kam ndonjë dhe unë deri në 7 deri në 8, po më kanë marrë të zita, më kanë ngrënë kokën e karit, se s'kam mund me bëj gjë, po muhabeti është që me Që dal më kam valla, rëp tek pull rëp të shtëpisë të fikin derën. Ka të telefonit, po të ndjeki live thuja Elmajt, nuk të ul, kush jeni të nejt deri në 7 mëngjesit jashtë në përkret zonës dhe s'të fol kush, thot jo me të grabit. Okej, thua. okej, vlla, i thuja ti respekt të rryt zotit. Po shkruaj menaxheri. Respekt e thuj të rryt zotit. Po të ngjall menaxheri, drejt për drejt është. Ore, okej, respekt e të rryt zotit. Çfarë më thënë? Çfarë i thotë menaxheri? Respekt i thash, dalin sekond se t'jap derën, ti qenin. Në rëp të vlla që si e vë katandis Anglia gjithë ato shqiptarë atje me të grabit pas zorra gjithë të të Po marrë. këto janë o thape, çfarë shqiptarë këtu, unë them këtu me këtu ulesh tavolinë hap buk mas 2 minutash bën Do të bën kursi çai që e ke shok ta futë thape, janë një si janë shumë kështu në. Po vlla, Janë shumë njerëz shumë tjetë që këtu në Londër. kemi probleme me njëri tjetrin, ne me njëri tjetrin kemi probleme. Pa ma kur bëhet fjalë për rast tjetër ne jemi bashkë vlla gjithmonë. Unë se di si s'bëhen bashkë në Angli. Tu më rast tjetër ti shape shtëpi të thape, në shtete të tjera po këtu në Angli jo. Në shtete të tjera po, por në Këtu në Angli jo, bysh. Anglia është Aj. një tjetër, ha? Po jo çuna mos rrini atje bro, ikni. Që nga Kur i- Hajde, Anglia është vend shumë i qetë, ha? e shpem. A Klajdo? Ha? Anglia është vend shumë i urtë, shumë i qetë, shumë i ke i ke mbrojtje ke të gjitha, ha? Shumë po thotë apo jo? Anglia është një ndër vendet, një ndër vendet që Anglia ka është një nga vendet më ropshire në të gjithë botën, në të gjithë Sepse Europën. ka ropshima më ta. Po çfarë po them unë? Stop. Pa Anglia është vendi më legend që ekziston në të gjithë botën. Ndoshta vin Amerika e dyta, rob të shtëpisë nuk e di kush vin, Jo, po Anglisja shqip rëp, unë se s'jam Anglia, dakord rëp të me motë edhe Anglia, vend shumë, shqip shumë, shumë i Anglia, keq. Po këtë të lodh Anglia. Jam dakord. Anglia është vend shumë i keq e çuna. Rëbën rëpshim. Po jo se Për vja vitë atë është se vend të shumë i maja. keq. Këtë nuk jam dakord. Ke dhënë. Hajde Për- me miloj me fitëm ne lekë, se kena të të Hajde hapeni, rëp, bëni çfarë doni, rëp. Ju doni të hapim, hapeni, rëp. Unë Si thjesht dum them dhe- se Anglia rëp të shtëpisë është vend i rrezikshëm. Unë për atë zot rëp nuk kam qef me rrit djalin tim këtu rëp të shtëpisë, se këtu është vend shumë i keq rëp. Ma kupton, këtu është vend i keq. Ha? E kemi me dënim në dy? Ç'a dënimi? Me Ç'a pompa. dush ti? Bëjmë bashkë me pompa. Kush? havi. Ha? Ja me po, më jo, ko, ti Fabio mos i qi motrën me po, Hajde. do të me vdeka. Hajde, unë e Fabio ju të dy me nga izën I qit motrën piti, ju dy Okej, më të hajde fortë, ne hape. Okej, nesër. Hape, hape, vazhdimisht. Unë e Fabio ju të dy. Ju më të fortë Okej, bashkë nuk me është pompa, dy më do të të Jo, unë pompa s'bërë, po unë do rri kështu. po. Okej, Jo, do prish mirë, Diviza live. Ne po s'pi, s'kam unë asgjë. Pi Di dru, raki, hajde. Diviza raki për pi, unë Nazar. kam pak raki Po Shqipërie. një pak largo çuna. Ku e ke pjatën? Ktheje e kanë. Për atë zotër, po që se unë kam.